Tragjike, ndërron jetë në moshë fare të re këngëtarja e njohur. Këngëtarja britanike Lauren Bennett, e njohur në mbarë botën si një nga zërat e hitit Party Rock Anthem të grupit LMFAO, ka ndërruar jetë në moshën 37 vjeç. Lajmi u konfirmua të hënën nga grupi, pjesë e të cilit Bennett ishte që prej vitit 2014. Me trishtim të thellë ndajmë lajmin për ndarjen nga jeta të Lauren. Zemrat tona janë thyer dhe nuk mund të shprehim me fjalë sa shumë do të thoshte ajo për ne, thuhet në deklaratën e publikuar në rrjetet sociale. Shkaku i vdekjes nuk është bërë i ditur dhe përfaqësuesi i këngëtares nuk ka komentuar ende. Lauren arriti famë ndërkombëtare në vitin 2011 me Party Rock Anthem, këngën që qëndroi për 6 javë në krye të klasifikimit Billboard Hot 100 dhe konsiderohet si një nga këngët më të suksesshme të gjitha kohërave. Ajo mori pjesë edhe në videoklipin e këngës, i cili numëron më shumë se 2.5 miliard shikime në YouTube. Në vitin 2014 iu bashkua grupit GRL, i cili u krijua si një projekt i ri nga producentja Robin Antin, themeluesja e The Pussycat Dolls. Me këtë grup publikoi këngën si Ugly Heart dhe mori pjesë në bashkëpunimin me në Wide Wide Love. GRL u shpërbë në vitin 2015 pas vdekjes së anëtares Simone Battle. Përveç karrierës me grupet muzikore, Bennett interpretoi edhe në kolonat zanore të filmave të ndryshëm.